Kori si parantum, pastaj na erdi nga diaspora Havakurti Krasniqi, i falenderojmë të dy palët që na shoqëruan sonte dhe na zbukuruan emisionin. Folëm pak për diasporën tonë të dashur, një njëri nga diaspora, dashni, shka na duhet tjetër asgjë, dashni, punë. Jo, ma po duke në dytash, dashni, punë, plëtsave, po negativitet jo, se sun fitojmë, se me pas fitu, e këshim bome negativitet, zbanë, me ka provu bota pranesh, dashni, botë, sinceritet. Mi thonë, ngojmë, zba, rajtë, okej, okay, okej, okay, mjeshtri, mjeshtri, kompani, serioze, ofrën shërbime mirëmbajtëse, instaluse për rrymë, ujë, nxemje, klim, klimatizim dhe riparime të ndryshme brenda shtëpisë apo zyrës suaj. Çka ka të bëjë me rrymë, me ujë, me klim, komplet i rregullojnë. Dhe nuk e dallon që punë mjeshtri aty, pse? Pastërtinë në fund, edhe pastrojnë vendin, aman çysh bën bota. Mjeshtri është për këto punë. Slogani bukur, simpatik që mbahet mend. Çka do që prishet në shtëpi? Mjeshtri të rre. Pse? Mjeshtri ka kompania, emri, vetëm. Dy do këtë mjeshtri, po mjeshtri ka kompania. 044 ose 049 75 75 që këtu edhe një 75. Faleminderit shumë. Mjeshtri. Mjeshtri Meister është e njëjta kompani Hymer Elevators. Meister kemi kallëzu, prap kallëzojmë. Shfrytëzojni këtë mundësi që kemi në Kosovë me këtë brand serioz për mu aftësu teoretikisht dhe praktikisht. Fiton titullin mjeshtër. All Trade. Lagja Linda në fund Kosovë është ndërtime sipër dhe o të hec me hapa gjigant, po dhe galopant, dhe kjo përdorë kjo fjell. Adi galop. Drejt finalizimit. Sa ma shpej që shkojnë bizgjell, e merë pabin qysh Ma këtu jo pi duhet ta kësha pas qëtu, që ku ki këtu. Kontaktoni me 0800 77 770 ose info@alltradecenter.com, zgjedhën e banesën tuaj për shefin tuaj. Kë fillim vit, qoftim barë për të gjithë shqiptarë dhe me qëtanë, dhe ju presin edhe në Alltrade, bashkatëtarë, po ashtu dhe ne në Kosovë që jemi. Sepse kualiteti banesëve është shumë haj. Shumë i kumpaj, kumprek me dorë teme. Faleminderit Alltrade. Faleminderit mjeshtri. Oksigen, Klan Kosova, Art Motion, Ilberi, Kreta, grumëllimi. Quiz për mdoket që dy qika, edhe ato ishin motra. Dhe ishin motra, kalla, jo, marë motra stereo. Sa është kalla blak? Dy, left, right. Ai neve sa i poshtër Gjemili me def, haj Gjemili dhe i herë. Në la durë të ndurë. A një kjo ma. Ta, ta, ta. E, qështë dhe? Gjemili, qështë bërë? O, një ka shkoni mund dhe sa hatë. Ani kjo ma rej dhe me kun pak ma haj. Nuk kësej kjo si na me def. Po, a? Unë si e Shqipnis. Si e Shqipnis të ja? Po. Qësh për kësej ka në Shqipni? Qështu qësh kësej va. Me vje shua kësej në ta. Po, a? Me poezi, ja thu poezi vi kujtë ishe të këcy. Me loj, me të siseve. Edhe të ngaj. Një ma shfar muzikë ngaj, a e ti, cila këti? Unë jam Kosovarja. Kosovarja? Kjo pajtesa. Po. Kena pak emër patriotik. A, patriotik. Marja ma e vjetër se... Marresëm. Ka dole marrë? Ka dole marrë. Sa vitja? 23 vjetë. Sa vitje keni diferencë, dashta me të vetë? A pi thirë totë? Jo. Qështë të thirë? Në emër. E mirë, ja ki bo. Qa studion, qa studion të sëvare? Unë bachelorin e këmbaru teknik laboratori, masërin shëndet publik. Shqipnia? E Dallova. Kam su me folë, besi. A, në i fe, ju, me ty s'kam punë, më tërë, i kjena në mua bete tona. Po, pra. A, në i fe, kë i burdoni qitë,
Shë e kishë bova kukunon, e kishë shikjerit, pizorit. Besim, a më mi marë fjallën? Hajde. Edhe po shprejmë ban Sokratit. Hajde. Kësa Sokratin. Sokrati thot. Thot, ka thonë, se sosh moj. A najte me to sota? Ka thënë. Ka thënë, i lutëm. Po dhe mbeten. Mendimet e ti dhe veprat e ti. Po, puri meqëm, Gjakovar mo. Ka shku një shok të kë Sokrati. Okej. Okay. Dhe i ka thënë, e kam një lajmë për ty. Hajde. A i thot, për të ma të reguar lajmin ti mua, duesh të kalosh në 3 filtra. O? Oh. Filtri par, thot, a ke vërtetu ato që do me më të regu? Nja. Thot, jo. Arë diçka e mirë ajo që do me më të regu? Ha? Filtri dytë. Po? Thot, jo. Ashtë e dobish me ajo që do me më të regu ti mu? Thot, jo. E si po do me më të regu ti mu kur diçka nuk është e vërtet, nuk është e mirë dhe nuk është e vërtetune? Qëto fjellë dush mja thonë Ilbejt, Teutës, Arbenit edhe dove këtu. Se si të më thirin këta unë e tutna, kur se më gëzojnë, me thonë anive, vish, u prish, Arben, u prish kjo, së të bën kjo. Jo, këtë një thamë, jo, këtë një thamë, lezoni sekretin. Sekretin e Sokratit. Fuqien, jo, a, sekretin. Ronda Brown. Okej, okay, a që tërsa ndollu në këshë për Sokratit? Jo, i thash që mi lezu për më së më arë dhe të kjo që, për mi kuptu këta që e thashojnë. A kupiti që se ka lezu? Për si gjëraj. Bërmi, sa ma shumë që ti lezojmë ata libra, marri ma shumë për tyre, nuk bëmi që me të pare. Okej, okay, e profesion ju i që është gjithë të këshila? Unë jam më si më dhënë se edukatës qëtare në shkollën Fajkunica. Aaaa, ka këtu po. Edukat qytetare për Gjakovës. A mi marë torbat më këty në Gjakovë? Jo, për cërre që to. Më dhejtë. Po vla. Të të ndëgjaj, besim. A është mas mi këtë Kosova mi ndru vendet. Më shku me jep kontribut, mi marë pak kulturat jep i qunë qytetin e vetë qështu. Si që kemi bojnë a krejt. Jo, më lokalizu, këtë jene mshel, këtë qytetin Kosova në mshel, njoni. Këtë jene me të si stokë fërla, kështë të thonë një normal. Sa ma shumë që jetojmë në diversitet është ma mirë. Po pra. Nuk paragjikojmë, na hupin këtë paragjikimet. Po pra, mshelu më Gjakov, mshelu Frejzaj, mshelu Prejzaj, ku për rinë nërveti, hatë për këti katonar, hatë për këti katonar. Mu përzi sa të bujmë. Së kur diaspora, që kjo fjella integrim, hav. Bravo. A o ka bëhet framësimi pajtes? Shumë besim. A lëshën pe, prasim susë, se na kopën do në susa, përshojmë pe, në folë. Pa kulturë, jo, nashtë, nashtë, së është ajo e Sokratit, ka vlerë. Po, po. Erë djali komandantit u du të mja falë noten, erë djali filon drejtorit u du të mja falë noten, erë djali filon doktorit u du të mja falë noten. Jo, apo një si sanë? Besim, unë i mirë kuptoj, unë kam një durim, mjerë zakonisht matë, unë presë. Një herë, dy herë, tri herë, katë, edhe nuk e bi punë, me marë komandanti, ministri, po, deputeti. Po, vishë nuk, shënë penë profesion. Jo, se mirë kuptoj edhe duroj. Ashtë të shenjtë, bre? Kur mirë kuptoj edhe duroj, nuk i nevoj... Shka ki me mirë kuptoj? Djali nuk i din, thët për një nishin 5, shashku ka... Jo, si ja, dush mi motivu, nuk ofmi që zdi. Nishin sa djetë edhe mi ashtin gips. Jo, jo, besim. Jo, besim. Na vetëm duhet me nxirë nga fmit, nuk ofmi që zdi. Jo, fmit din, po intervenimi ku të vjejtë, mëse më thuj mo se nishin në gips. Klap! Jo, besim. Nuk e lojme në arë puna atyre. Për që ta, unë s'jam e mësos, se s'kam edukat, jeti, të lumpt. Me mirë kuptim dhe bashkë... E martu në eksisene? Për e të edhe pak e lumëtër, besim. Po më thonë, bravo, që i ke beshme? Ti më pëdijet, ti në Shqipnia, të në Tirana, në të këne, u kry. A jeni okej? Shumë okej. Si t'ju bje malë për def, që ku kemi... Në më fondë, Gjemilin me def. Besim pa Zamboku, në në shkojim. Pa Zamboku? Po. Që ta shvilla, ka të shkoni? Jo, ma vojnë. Ma vojnë, po shkojnë. Zamboku, o që kjo? Of, of, aman. E, o që kjo, Ilberg, po vje pula? Jo, je ma mira në mahal. Je ma mira në mahal, of, of, aman. Mas nej? Shuj. Mas nej nuk e. O që kjo, moj zemrësh, ha? Moj daklësh. Synin së përrësh. Aja po vje pula, dhe, është i tërsan. Aja po. Qëfar spoti pula të ardhë? Tullet, të që. Pa, pa. Ode?
Kishin met pa dars, pa shkretë. A din të një qëtë kongë, hajtë a këshyrim, qysh do që e din? Vish për dem. Ha, po që e vish për dem? Ha, pa s'pa. Pula ka të bardha, hijet pas kanë dimi. Që shkema? Pa, pul me dimi. Na pas kanë ofendu. A sa të tranu pulat këtë në fuma mini i ki. Na pas kanë ofendu, vese. Po dhe, shtu. Gjinim femërore, pula me dimia. A shka du të bëvesh pula? Najka? Pul mo? S'po m'pelqen. Ti është që bëvesh, ti është që nej... Knosa nga kësadrë. Jo, një rivesh ka do në vetë, po... Një që pula... Pulles nuk mui mjë përzi, se me njerë reagojnë, o e qëtë përmbrojtë një rive dhe dretëve të pullave. Po so. Ishin data është pullat, bylbylat, gonkorrat, këtë veç i këshin... Kishin marë donacion votë gonkorrës. Pes pytje për Ilberin, qëtësi, në cilin vit u betua vetari a parë, e njërë me emrin e vetari. Në unë belqen haqë. Në, besi një ma, se të vynë ma vojnë në Gjokër Ilberi. Një maj, 844 pik, pik 3. Po, dhe një që të pari, 1844 pik 3. Sakt Ilber, e vetare, një mjë, po dhe, bravo. Besim, unë mendoj që nuk është, e thane tim, dim gjitha datat, për njërjen, mjaftë njërjen. Njërjen dhe mirë, qka ka ndodhë me 1844 pik në mund? Bravo! Do më konë njërjen e ditike, unë e datën, që shtë pidoj e punë. Sko lidhje datën. Sak. Cili shtetë kaluetër në gjdo kampionat botëror. Këto nuk i logarisën, po hajka për i deni. Besim, me më vetë në isonë për fitness, muj me të regu, për për futbol jo, besim. Fitness, a ushtrona? Nga njëherë kërë kemi ko. Puna që më najtë gjëtitën pas qyra, a? Jo, besim. 5 minuta, a bon, besim, më najtën pas qyra. E kështu, a bon për shabon pas qyra, ti kështu. Ja, ja. Hajde, kush është taj ekip? Brazili, bravo Ilber. Numër 3, cili kontinent dikur quaj Holanda e Re? Tojnë 5 pytje për publikun në shtëpi. Holanda e Re. Cili kontinent dikur ka pas një emnin New Holland? A di ndikosh, cili kontinent? Australia pra, Bukurash, sakt. Numër 4, në cilin muzej është ekspozuar Mona Lisa? Louvre, në qytetin Paris. Paris, e që ta duke dirë kërkosh. Cili frut dikur është quajtë molla persiane? Persian aple. Kuriozitet, se s'to pa thonë, më koni beshe mi ditë këta pjeshke se kishin pa thonë. Katë pytje dhe një foto me nejë dëtyrën të për pajtesën. Qëtësi, Gjoker ki, Ilberin, asociacionet janë bukur djekës të sonte. Dhe se më tojnë kur jenë zorë ose ndërdush me trukit në dyrë. Unë mas pori trukes të Ilberi që më dimon mirë që së më dimon në e ku tjetë. Se mërë të Ilberi? Nuk e di pëse... Pse kini kriju këtë bindi që... E kriova një perceptim shumë të mirë. Shtë mje. U dokë shumë smart. Smart? Shumë happy. Okej. Shumë vetë vetja. Dalimi madhë me Arbenin, a? Jo, kjo e frezurën matë mirë. Frezurën matë... Frezurën si... Frezurën si dëmë dhëtë vjeqe. I kemi, a bërë një kalzu një barcolet, shumë private, Ilber, unë ti edhe Arbeni, e lezeqme. U shku Arbeni të doktore, ka kontrolu. I ka thonë, më shnit i kisimi pas 50 vjeqe, muskët i kisimi pas 30 vjeqe, zemën i kisimi pas 10 vjeqe. Ilber i ka thonë, më së të ka thonë për tru. Për zemër, për tru. Okej.
Që sa i mirë. Kush? Edhe përbën shtosa me ta, kur s'pë ta këthejnë? Që fa kulture? Loq me akoma ta. Bravo, Arben. Këtë ta e në luftëtarë. Bravo, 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 bravo. Me di që dikush nga i dhënohët, unë e njëllë i Barceletat me njëherë. Se ka leset më ngucë dhe veti. Nuk banë më i dhënohën, besi. Arbeni më ngucë mu shumë, po i vjenë marë në televizion. Se ka kulturë. Më thonë, edhe në emision, edhe mas emisionit ka kulturë kë. Jo, mas emisionit, fjallë që i përdojë jashtë emisionit, për shemëll, ato i pëlqejt Hilmijes, po më jo. Cilë është shkronja e 10, e 20 dhe e 30 alfabetit? E 10 është G. Po? E 20 është 1. Edhe? E 30 U. A ka te prune, Sam? Edhe 6. U kry, Sam. Bravo për pajtet. Numër 2. Samuel Clemens. Autori dhe aventurat e Tom Sawyerit. Emnin e njohi ma shumë si? Mark Twain. Pinzonzave qëto... Bravo, bravo, bravo. Baba i dhe tërsi Zilber. A i mesh me mbot ndo këtë Mark Twaini. Hajde tash, që unë duna me pak, me të një mu. Nepali si shtet e ka flamurin qështu diqysh. Nuk e ka katror, as drejtë kënç, po ka... Fup, që shto është? Si zëja të shkua. Që ashtu dishka? Pse, Nepali, pse? Pse, Nepali, pse ka flamur? Shfa shka simbolizon ashtu flamur që i prejnë si dy maja? Ju një mova bëllë, ku shë do që i dinit? I maljojnë besim? Bravo! Arben, nëse i bëjës e din, nësi ka zë, me dit që franohën. U normal. Ku shë din që ta? Shë kom qef, me dit e dhe që ta? Cila fjallë? Cila fjallë e njohën ndërkomtareshtë përdoret për të sinjalizuar shqetsim në radio përdoret. Shqetsim në radio. Hale! Mesë më thuni SOS. Shqetsim në radio. Është një fjallë që përdorin në radio, radio. Jo në për radio emisione, po për mes valve të radios. Ko shqedim? Shkronja parve besim. Më. Më. Gjemili Pidin. U kodhë dytë më rëbësim. A, e shkru në anglisht, në shqiptimi bje me. A Pidin arben? Besim, nuk pilodhi ma shumë trunin, a bën Ylber me mdimu, a ka mundësi të lutem. Ylber, kesh një mu, pos Pidin as vetë. Hajde pra arben. Hajde. Hajde, merë mikrofonin. Merë mikrofonin. Mu nuk e vje marë ku zdi. Normal, marë ma. Jo. Njëri mësot të thonë zdi. Unë prap jem dzënëse. Epitetin e kam e si mdënëse, po prap jem e dzënëse. Njëri mësot të thonë zdi. Ha, shru ma dhe që të thonë në libre. Që të thonë një. Original e ki. A tërda, Mayday. Pi frangjishtes, Maydez dhe Mayder. Pri frangjishtes që i bjen, amoni u koftë një mëmni. Ose help me. Bashk ku ka përshtat, ja pas ke qëllu. A përshet që është të lidhë një mëmni, ka kush të s'kenë gjendë një më dimu. Fotografia për pajtesën, pajtesa. Ka besin duna me këshyrë. Detyrë lojtë, po, ku në sa tortja, sa selmej. Wow. Kjo pekmeni, kjo që hanë kokra. Hajde pajtesë, muaj me të një mu këto, që din me bunë në pytjet meshve, të një mëjtë. Besim duash me më dimu. Hajde. Matematike nuk o që se kumë ditë. Dy torte, po beka gjatë të kortë. Po njerë mi ka ngrejë flokë pak e mësusja, edhe mo pi i nati, së mësë isha. Forte mërë dina. Shako pasë dhoni i nati, qështu? Vyqe kumë ly besim. Po, a? Se kush dirë kënda berë, unë i tregoj isha, e thike, mjaft, mjaft, ujnë apet. E kumë ly besim. Klap flokët? Po. I kumë thy regla to, ne, e kumë detyru dhe ata mi thy reglat. Dy torte, po bojnë, që dhe me këpi bjerë sa hërsa bojnë gjatë të katër? 8 hërtet. 8 hërtet. E gjetëm që tortja, ha? Ka 8. E gjetëm që tortja për kushtek pas ka vlerë 8. 8 pjestim për sa bojnë 2? 4. Që e fotografia e gjetëm që e pas ka vlerë 4.
Tash 4 plus 8 plus sa boj 27? Edhe një herë, 4 plus 8 plus sa boj 27? S'ku ka kohë në fytyrë. 4 plus 8, 4. 4 plus 8, 12. 12. Plus sa boj 27? 12. 12 edhe sa ishte. Edhe 15. Edhe 15. E gjetëm që kë kapuqi sa rrit. E pas ka vlerë 5 baj. Urdha tash. Sa ko ka zgjidhja? 15, zgjidhja... 15, kjo ke... Sa ke shkë katrori? 4. 4. 15, hajkar. 16. Jo. Jo, e ke plus. Plus është, plus. A, plus. A, i s'ko ka kurqysh pisive. Sa ki diotrin? Bala, dy e kam pospivanaj besim. Qërë me s'këta qojnë një krafish? Asë se marrën besim e syza. I thuj, kom pa dioptri. U kry për stil. Për stil, thuj. U kry. Që është për ta qëtë, qëta është plus a bilus? Plus. Shumë zim. Shumë zim. Sa pa bojnë qëto? Edhe 45. Jo. Shumë bërë. Që është ke bërë? 15 edhe 4 bërë bla. 15 edhe 4, 19. Po, dhe? O, zëtë. Nuk është për tre ka në topë, syzat. Kërni ma, nice, a? Nice, shumë, a? Po, pa u martu me si vëna se... Jo, jo. Thojnë që kja, ku anin gjatë, ku... Jo, bosh horë. Ku, ku, Otarvill. Ku jemë në Otarvill, thojnë. Bravo. Bravo për pajtesën. Nice. A bëmi të rukë gjithë durët për vetën time? Po, hajt. Edhe kështëlloj, pajtesa, piska, piska, pajtesa, pajt. Hajtë të takshim Shqipëria. Ta Shqipëri, si jeni Shqipëri? Sta mur vende t'ju bukëroshe në Kosovë, bu shkollu, po shkollu në Shqipëni, mirë ki bo? Jo, duke qenë që shkolla jeme në Shqipëri ka qenë në shtetë, tu është vetëm e në privat, edhe normalisht që shteti janë kushtet pak më të lira se privati. Ua, harbana, spending, brother, së rrinë. Jo, unë do më të thamë i tregu vete një mision edukativ, si që është oksigeni. Ka këtu përbëjmë ka pak hajgare. Po, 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 do më thënë tash kom baru në master. Besej, ma bo më inkuadru që të më falj. Po, mirë ja bone. Po më thotë motra... Po më fojë si me violin, po më do këtë. Tha, po do me regjistru masterin, po s'ka mundësi. E unë tash për me motivu, thash, ka tash son t'i mëj. Unë e s'me i mëj të vetën, kishe pi një mëj. E kryvi masterin, hi një punoj e kryvi. Po dhe kini mu, e kish liru për vetës. Pa të rohët kja? Jo, unë isha me idejnë që pa hien profesion nësme vazhdu në master. Duke qenë që s'kom qenë në profesion, kom punu me Zepter, që është edhe këto në Kosovë, kom punu në Tiran. Po, për që sa vjetë ma jetje? Që 5 vjetë dhe besejmë. Që i kom në do shokë, po, Gjakov, edhe se kanë ndëru. Ka 3 ditë, 4 në Prishtinë, ku të vjetë atë qabot more, ku ku në onë, që 2 vjetë Prishtinë, kretë që shtu folë, folë me natural? Jo, unë natural për folë. Unë e përdo në zisë parti, më s'po përgjish, më s'po përgjish, më seriosisht, më s'farë se to se këtu është shumë dhe ka e mli kja. Me shoqëri nuk e kom ndëru asë njëherë, po ma kanë kërku klientë dhe normalisht jam mundu me ndëru. Nice. Që kjo me, ku të këthejt për Shqipnisë, me nej e një panjo, që si fra e mna, dorë për dore. Jo, masë e dërit tash nuk kam vendosë për nej e një panjo. Unë e vish për foli. Besim nuk ka nga se dy puni bënë. Porë ma shumë sonë ka. Porë? Shka punën, kja tja nuk jem nej porë, ti qesim muzikës bakshesh. Kalzot ti, se ma kalzaj, si kim lef. Para dite në Zepter, mas dite në spitalin Amerikan. U ka nga kjo për e një për... Qëto që i përmen, qëto që i përmen, dhe qëto dy firma, lëp jo ti, porë. Se fillë në misionin që të ju gjojmë nej behone, pëtim. Sa shkallë përmban rrethi? Një rrethi plot, trigonometrik. Normalisht. Buko shumë ka. Jo, ta shkallë mund gjitë me shku. Sa gradë, sa shkallë? Një rrethi. Tuk është të njete, po. Sa? 360 shkallë. Balosh, për qatë vërst. Sa? Cili frut i but i jeshilt ka dhe loj zogu me qatë emen? Quhët? Loj zogu? Ta marrë që ta ka emë hidhët një bërë gjeletit me shku mi rruj, hemi hongër. Kivi, kivi. Kivi. A kipa? Me mjekër është. Po, klap, shku me në gjilet. Edhe i thonë kivi, bëngë shtu? Cili kalendar, ta shenisin më tutë, se në tre shikoa që gjatho ma i djekst, që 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 të sojnë në orkesta, kështë që janë këtë që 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 të shetë të folë telefon, darësën, po kur, 1700, me gjithë bakë sheshtonin, cili kalendar përdorej
prej vitit 46 para Erson deri në vitin 1582 para se të fillonte të përdori kalendari sotëm gregorian. Është quajtur kalendari ti kon ekilib joker. Il bën ta kafshikja s'ki. Arbenin, a? Ta qesht tu ta mushë sy, jo. Jo, nuk është i po. Besim se bën vjen natë mi marr këto kondicioni i mal motrës. Hajt. Kalendari julian. Hajt. Ta foli dheqe. E dita, po hajtë. Apo, aha. Sa prama? Në kohë që e mu treguhe zgjuar kjo. Po, pra, ka që e fsa ma qurë mu dokë. Ka që të zgjuar haloj e mitë, besim. Kjo me që më, besim. A, piti, pra? Në dhe, po, shqiptarit, nuk ja prama në hafë, shqiptarit, as motrës. Tha e dita, tha po. Se sta se dita, ma? Besim, shqiptarit ka linë për talon në mfaj tjetrin, edhe gjithmonë, përdon ma mirë se tjetëri. Jo, jo, ha? Okay. E kemi të trashëguar si duket, apo nuk di ka, nga ka rrjedhur. Bravo, bra. Shkryo dhe që e fjell, hop. Zalën që e pashurë. Hova këmë nabu një libër me thënje të arta nga emisioni Oksigen. E ta shpytja prapë është bukurë mje. Tri shtete kemë na i thonë, të cilat jënë të vetmet në botë, që gjenden brenda një shteti tjetër të rrëthura nga a i shtetë. A kuptove pyetjen, një për ta heki une. Vatikani është në Itali, veç në Itali, në të naund ka Itali. Edhe dy janë, mere gjokerin. Hajde. Jo, San Marino po, Andorra jo. Vatikani gjindët midis, në të naund është i rrëthur me Itali. San Marino po ashtu, edhe një është. Gjoni. Shkonin e parë. Shkronin e parë, besim, të regoja motrës. South Africa është. Është i rrëthun me Afrikën Jugore, gjithë në të në ondë. A t'jo thonë gjemën e parë, L. Hajde, hajde të mendojmë pak. L. Jo, Liberia, Liberia. A mi shtrëllë truni si limoni, a gjëna, besim. Shtrëllë si limoni, bile fartë, më shpja qitë. Ko që të ditë? L. Jo, Liban, jo, Liban, Lebanon, Liban, ne i thojmë. Le? Pani. Kush? E pani. Jo, jo, besim, së si e me sigurët. Aaaa, që të si e bukër në orkestë. Urë në arben. Les? L-E-S-ë? Leskovik, po premjerë, kene fëndi me bëngë. Svederi, a? Maseru kërë qyteti. South Africa, surrounded by. Bëse marosi kina shëtit, kështë që pa i shëtisim sot. A të aty të si shikur kur në atë. Lesoto. A të dhe, au, e këmë ditë. Besim, për të rego një kolege. Hajde. Në gjithë mune. Shë ku këmë konë në tre mund që të defin e me bu mabër, bilon kërë krizin kërë. Tha, gjithmonë, tha, na pjestarë të familjes i dishi me shtete, me krejt, ta një motër, tha, zdike san. Okej. Pa tash, ajo është i shetit krejt, ata vishpi di, në ajo pi shetet. Kështu që isha olla, unë i shetet, dhe dhe vishpi di, s'ko një. Qërë, ani kjo, jo, ani kjo më tha, tha, që tha se, kjo një mama a madhe son, tha, po lidhe s'ka me jetë. Jo që përdu bëtë shtit fesat, Qështë të më tha, po? Ani, besim, më në pas ka lafdu? Po, normal. Se me bo me ditë shumë, është problem, besim? Që dënë një mëj edhe kësen që dëtyrë. Ama dëtyrën për Kosovaren nga Gjakova? Hajde, mërë pjesët dhe ti. Urnon, lërështë. Jo, besim, pjallo kësaj. E, mirë, se po. Jo, se më lo, sot, besim, se këm bas në shkollë shumë punë edhe i shumë mje me lo. Hajde, maca me leprën 10 kile. Atere t'i bjam... Shka për ta mërmenja, qeni me lepër 20 kile përbojnë, qeni me... Kjo është ma zoshme. Qeni me masën përbojnë 24, sa bojnë qeni maca... Ja, që kjo ka jo bërsoleta me qeni me maca dhe me lepër. Mundet edhe të uta bu kjo, qëto dhe krejtë sala. Atere t'maca i ka 8 kg. Sa maca i ka? 8 kg edhe lepër i 2. Jo, jo. Maca me gjithë leprin jenë hypë. Në peshore. 10 kg. 10 bashkë.
Hajde, Elber. Po, 15-20 aty. Po. E maca 4, a? Okej, që pilluvesim 6 lirë për maca 4. E qeni sa? Qeni pas 10. Edhe 6 për thot Ilberi Lepri. 22, aty për 20. Maca i kok. Maca. 6 i kok 4. Kush 6? Qeni kok 16. Se 6, 6, pra vetë një për të shumë. Sa do të... Edhe 20-30, 24, edhe 6-30. Jo, për ca. Falem dështim. Hajde, hajde, Gjoli. Pret. Qeni, ja, majron në qeni. Pse? Qeni 15, 15, maca në. Jo. Një stëno. Ka dale, se u që u dhe një. Kjo e marrë këli lepret. A këni po ku delë të u dhe me lepër, për shetit e për qëtë ka lepër. A të të gjoni, ho? Iha, u knashin këta lepër shpia të kesh. 30, besim. Kush 30? Bojnë qëta tra? Po. Jo. Besim. Buki për thot lepër i ka 3 kile, që është e sakt. Hajde ta shti gjojmë ta qërë. 7, maca 7. Jo, qeni. 7, po dhe 7, maca. 3. Qeni ka 17, 17 edhe 3, 20. Asne 17 edhe 8, që parë. Shkruja të sot, Kosovare, të Gjakovare. Bravo. Tash po. Êshtë një barcolet me lepër dhe me mocë. Besimi. Kjo para misionit, ka pushu disa dyorë, ja 50 herë ma këtë tjerë, kjo prishet dikur, besim, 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 vishë ku t'ja njës me pikë atë. A ka e më matë bukër se besim? Ska. Ska, besim. Ska. Si emër i shenjë, besim. A da por të kesh këfillo, e? Te uta, o mekë, si për që i Barsoleta që ta shprishet t'ja njës me pikë e mjë. E, gjina, tërëra policina dikon dhe. Adisana, Adisana më dhejme të kja qikë, vishë do një, nuk më dhejme të kush ma shumë se ti. Sonë të kishe pas shkel parat madhe në oksigen. Lavdo Memli, lavdo Hava. A ju përqen do një ka juve? Fort, shumë e bukër. E bukër? Shumë e mirë. Pa, pa. Shumë, shumë. E, pas ka pashku një mirë, shikësej sonë dhe. E përqen do një ka? Artiste me gjitha vlerat. Ha? Do një ka, përqen do një ka? Fitoha dhe ti di shka. Kunder Sarandës edhe Bajlindës, jo, e di une, Donik. Mu ishim ishti mu përlashe, ku zëmë buhet ma interesant në prestrat, dalin. Ja, s'farë tha Donika për kolegjën e vetë. Qështu përbojnë e me në hovë? Mirë në vesh dhe artista kështë e përshahën për me marë... Klikime. Qlikime. Besim. Kështu dhe thonë këmë drushë. Me diqka dush përbojnë famëshëm. Po. Unë e dyqyush si bë budalihi, mirë më ka e që që shpekesh në mesa, jeme se... Dësim, duke, kështë ka pak, bre. Kajt, bre, kajt. A jemi e me të majtë një të mandëve shka e? Jam si asocioj gjojnat, kështu. I asocioj, ha? Po, i lidhi. Se më ka pasë pëlqy edhe një kandidat që ka qenë këtu prezent, edhe ku më dëgju vazhdimisht ato që shi lidhke. Për shemë dhe ja përmandët, 15 emra mi majtë në mandë, ta shë a i lidhke. Flamur e lidhke me flamurin. Shemë arber, e litke më arberin, edhe di shumë pëlqy, edhe i pata më arqëta. Apo në qito a qito? Nuk e mojnë manë, veç e mojnë manë ato që ka ka thonë. Se polici, besimi ka pas pytjet e zërshme, si më thonë... Apo të kujtohet dhe si më rekollon kom fjallin, emri së më kujtohet dhe që din. Më ka lëzun gjerë ma sashtë të i bojnë manë. Jo, ashtë të besim ka qenë. Jo, ashtë të, e, o konë, hisni, Mirena. Të mdo këtë qaj. A pështë q Ajo konë e mora kuferin, erdha nga Kosova, të ishka... Edhe si fëmije ku më zbëllu dhe pak vetë. Se kisha, isha të mësu psikologi. Edhe ishte një fjali norepinefrina. Ta është logaritë e sa e gjatë. Ka të më thonë për të kja? Dhe ishte norepinefrina ka qenë si... Norja ku të pinë fri. Si hormoni, nuk e ti di shka gjithë. Okej. Edhe da është shpi majtë e matë kërqyë, se majtë shaj matë. Shka këmë bojë Nora, këmë kujtu emri Nora. Hotel. Me pi, me pi. Edhe fri me qenë e lirë, norepinefrina, adhe shumë e lirë. Ata lirë dhe allo, që është to filë? Po. Që është to pëndë gjekeshtë? Me fotografi, me figurë?
E është një shëtë dhe mimësuna. A dhe e logikisht një zhvillu me dimin kritik. Qështë e kështë lidhë, për shabull, fjellën politika, më shka mi lidhë? A i be, se me di po dhe qështë mësuse. Flishtela, lesë e mësuse. Di po jo. Ti pas kemi mini. Mini matik, për shabull. Qëtësi, me vëmendje. E hën minibus, e martë minimarket, e mërkur minifund, e ejtë minikuper, e premtë minimaus, e shtu në minister, edhe djel Tomi dhe Gjeri. E honë. E honë minibus më shkum punë. Bravo, e martë. E martë minimarket, me hargju. Bravo, e mërkur. Me dorë naja, minifund. Bravo, ejtë. E, Mini Cooper, po s'pëdi shko është. Kerë. Kera. E premë, Mini Mouse. E shtun. Me dorë mongë drejk. Minister. Minister. Po dhe. Se, a me dorë mongë drejk. Mirë. E dilë. Tomi Gjerë, me lytë me jasë ty ka në përshme. Kom të alë. Bravo. Ti e ki me mikro. Pasë. E honë mikrobi, e martë mikroskopi, e mërkur mikrofoni, e ejtë mikrovala, e prenë mikmiki, e shtunë mikronezia, e djelë miku i mirë në ditë fështirë. E honë mikrobi, e sakë të martë mikroskopi, e mërkur mikrofone, e ejtë mikrovala, e prenë Mik-mik. Bravo, e shtun. Miku i mirë në ditë vështirë. Ja, dilën ki mula. Dilën ki mula. E shtun. E dilën o miku i mirë në ditë vështirë. E shtun. E shtun. Ja, një duhet mi të regu, besem. Hajt. Një si asë një. Jo, në ti. Që së kanëzova? E shtun. Mikroqe. Mikrovala. Mikrovala. E ke thonë? E këmë thonë? Mikrone. Mikronezia. Fjallia numërtuar. Vanë shkroneve keni, pëdini? Po. Kaj numër. Ta shërgjia e qëtë. Cela ta bon e para, kalzan. Hajë ta pëdi une, une e di, po apimojnë manë si fotografi. Gjema, a shkruve? Thuma? Gabim. A dhe përmë vjenë, mirë. Se këtë në do të lavdu. Ska ë ajo fjellë, po. Kosovoja këta du të përgjetë ma shpesë se jetën në Shqipëri. Ue, okej, prej 30 eurove tash vesh paguat 10 euro që pju qeli një shkronë. Numëri 7 është në. Numëri 7... Ja i 7 dita vesim. Numëri 7 është shkronja në. Ku ka 7 që shkroni në? Qërni, mas numëri 2 është O, nuk është 0. është O. Pajtesa. Mas numri 2, të fjalla parë. Bota ndryshon me... Po? Shembullin tënë, jo me opinionin tëndë. Bravo! Bravo! O, Besim, e thënë, jem shumë e mirë, po nuk e di këtu. Dhe më thash, përse lafë do? Tu e paske qitë numra shumë të vëgjit, Besim. Me i dhe nga ki bo. Jo, Allah, gjashtë të beqë. Po, ti s'kishe bje pisuive dhe shishe porës. Ja, ja, hajtë se e di, unë e me hiri nga ki bo. Se,
Shumë shurnat e vogla, kush mi pa këto edhe pa syza? Ka zëjo këtëre bukuroshave, që pi bojnë shurnat e vogla. Ilberi, Ilberi mi a qitë elefantin, thë shkronja B. Jo ma elefanta, o prema kështu. Kujtoj që o gjerëm elefanti. Jo valla që aty për të porni kisha vrej, që të një mazër. Ama rezultatë regjia të lutëm me dy motra kalavlak nga Gjakova. I kopëm hasmin, kret i kopëm që për dini. Pajtesa të rret, të rrët euro pajtesi kemi tu dhe ishtash. Po, si mi majtë, dy mujtë ditë shkobë, përpëse, 60 Kosovarja. Bëtë bo, tja kyqin fillon e para pajtesa. Sepse ka rezultat më të mirë. Ki shansën pajtesa? Se pra mu gjithë porën, përpëse. A një gabo filja e për shansën Kosovarës. A për Kosovarën njerë një tonë, nëse gjithëm kilon porën, gjithëm kipo budalë. Unë nga Kosovarë, sa simpatike me kukën. Pajtesa, a i tonë Gjakova këtu? Prishtin. Prishtin, a po Kosovarën? Besim, e mërëm taj më ardhe në Prishtin, po jetoj në Pejtanjë. Mas luftës ti, ta mën, e paske zapuat shpije, paske uzurpu. Besim, du me thonë edhe diçka. Kush? Ka dikush, do shta... E, ma prishje e bin kajta. Pibe, pibe, pa e me të fort kisha pas. Po, dër të humorit, vazhdo, vazhdo pajtes. Unë thonë, besim, ma shumë dhynë njës. Besim, është kulturë një kjerë tjetër e arë. Qe. Dorë në zemrës, besim. Bravo. Qështu janis? Unë një janisa me dorë të vesh, kësë pas të e këmë ditë ku dolim. Shkojmë, besim, qashtu? Unë me ndoj. Besim, po? Ma mi është me pas pas e pare. Po? E vërtet? Ajo s'ka më rokë që gjesh buj. Pare sa të dush, sa u këthypi Dubaj, nuk e din la. Besim, a pëm lenë, se ku të fletë dikush duhet për ndëgju, besim. Ka dikush, më bënë vaki, i merë 5.000 euro. Po, dikush i merë 500. Po, nashtë ama shumë i ka vlevë dikuj që e 500 qëja, se dikuj 5.000 qëja. Besim. Besim. Bravo, të lungoja. Po. A bënë vetit. Po, ka herë dikuj. Orda? Njërështë është klamën se janë drejt që ka të një burë më një. Jo! Pega për në besim. Nuk ka e mërë më të bukërë. Jo. Nëse më aprish emnin. Nëse më aprish emnin. Bravo, bre. Kemi që si. Kjo pjanis, kjo kundër kësaja. Për din që më ka kërëzioni. Jo, përmanë më shpesh. Se bësë pëta përmanë e më ndryshke që. Mirë. Qështu, që to i kena. Qa pa qete, skalper, eshtë, bra. Besim, e se kina e mërë në vesh. Ka ndrojnë, pa. Pa, besim që ki e mërë në vesh, ka. Qita, që foli shumë më në gjetë. Besim, a të regoj di qka? Qita, pimojmë, qita shafë se kërë në gjepë, unë e përdo rast. Kuna e mërë, besim. Pa, unë përdo shta i mbusa, pimojmë. A ti mi përdo shta i mbusin? Ajden! Aja? Duhet me ditë! Shëtë ju sa të dië... Jo, besim pashti në konkurs njerë... A di me bo mi është të rëllëk si të më thotë po, dië që o për shpi, besim. A po, a? Milion burin e në shpi, besim? E me dalë, ti po qatë a isë, po, besim? Ha? Jo, besim dalim bashkë. Kush e ka armin besim në botë? Rëfshin! Po, reklama këna bërë. Qështa besim se hutoba? Besim, unë jam oj këto mjetët, a e ndreqë. Normal. Qëfar, a ki që e pëta gjithë një mjeshtër? Diqka, s'karën si, qëfar profesioni ka, por në profesionin që ka me qeni sukseshëm, jo që e lakmoj suksesin e ti. Profesionin që ka me qeni sukseshëm? Edhe mu i lërë me qeni s'ka lidhje. Me bu mu konë... Si për tutët të uta, shama thamë, me po më konë që asit, ti ki qepë, më konë burë i avanturje, ki qepë, më konë i sukses, shumë. Jo, besim, a të regoj? Orda. Besim, pra. Këmë për qenë emri. Orda. Qika është inteligente, për ishë ju shkatini. Ti djali nga Gjakova. Besim, ma i qëtine. Pësëm kop, një i nëtë këtë shërë më halë të dumit. Besim, edhe me ndjenja, bidhë. Po, pra. Bravo, besim.
E, thiri do vet Gjakob, o pisim. Pisim. Shkruje mi e që nga falë zoti, sa është ame në kuptim. Ato, nuk o rëndësi që fa profesioni ka, por me qenë i sukses që në profesionin që e zgjedh. O, mi e shtë rosh, mësosa, nuk o shë e lakë mojë, po mi e për më kuptu që ka qenë profesion, person ambicios, edhe kam rriqë ato që e ka dosh. Ajo ka profesionin e vetë, unë e kom temi. A ki qef për të përzije me thonë me sre shumë në shkollë, në vanë 6 orë dhe mojë 2? Jo, unë e kom qef që unë i marë vendimet të vogla i të mdoja. Cilat janë vendimet? Vendimet vogla dhe të mdoja? E që gjithmonë ka të vogla, s'ka kur të mdoja, që gjithmonë i vjen që i marojnë. Sa një se me mpëlqy, jo po co, ku ka si me majtë, por shemet pas ty. Ta pishe sa vesme, ta vendimet vogla, unë të mdoja taj, kur s'ka të mdoja? Me s'ma që zdojnë e keq, besim. Kur na besim? Nuk bëm e që në meqë. Besim, a ti i që fjerë kyqi, e në mujshim. E, brava. Nda ki hargju e rëgjibisim. Kom që pa tomë. Show, anë e të këne, jo, se bëllu të të e herë. Kumë tha kja, tha që se... Besim jenë... Musha, mi është ti. Tregoj t'i qka. Për Napoleon Bonaparte. Hajde, besim. Ka qenë shumë luftëtor, këtë gjubës taj. Aji, në luftë kur ka shku, su frigu, por në provim gjithmonë në frigu. Se, besim? Nuk e di... Ka mbet e nik, amë këmë dëgju që u frigu. Shkojmë dytë së bashku. Besim. Pëlqenë qikat e meshme. Se e kam përmen. O ti në vlesh sonte piktie. Kosovare, nisa. Atërët kaqë, pjesa dytë, horizontalisht. Horizontalisht. Bime thjesht, zakonisht e gjelbër që rritet në vende me ujë. Në shumë si në shquar. Po ku bëndoke që pidi, ha? Prejtë besimi jam. Bim që rritet në ujë? Po. Jo. Hajde! Olga. Bravo! Bravo! Olga ta? Olga ta. Edhone më nova, po asë nuk e po shka ke, po më shkoj mendja. Nuk e dita cilin e hapi. Be? Urna? Be? Besi! Vashdo Kosovore, se dhe ku t'gabon t'i ki fjallin. Plëtsoje pajtes. Kërë që loja, me së më hargjo për... Atërë, teqë vertikalisht. Provimet, ndryshe? Provimet, ndryshe... Shka ta mërmenja? E kishu këtu algat, bravo. Ato mund të uta atje nëllë, bravo. Provimet, ose hyra në provim. Cili në hapin të reja. Me shkrim, qëtu ato e lypë. Por? Qëtu e ki, shkrujet i algat këtu. Se të njëmon, o, algat 4, horizontalisht, pjesa 2. Provimet me shkrim. Provimet, bravo, bëqika, në kneshet. Hyra në provim, ose hyra në... Intervist, jo. Jasë, për shtatët. E merë fjallin pajtesa. Pajtes? Edhe njëherë besim, që ka tha? Cilën pytje për do besim? Që to tete së sarita mi ka besim, që e hapi kjo. Tete vertikalisht, a ki shkru alë gata të? Po, po, po shkru. Tete vertikalisht, ka lyp, pytja është provimet, ose ndryshe... Semestrat, jo. Jo, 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 jo. Provimet. Qëto ki të, okej. Hyra në provim. Ose? A bën shkollin e partë. Ja, fjallë kërë që kërë, janë njëzë të lytë e për shpia. Shkollin e partë, a bën për besim. Dhe tash, ishit shumë. Të për besim. Të. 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 Të për besim. Testimet. Bravo, ta burë fjallë, rëti flej. Vashdo, testimet pra. Testimot i kumë kryu në këto, kjo qëta është ju ka kujtu se qëta është. E, se dini nësa mirë njëm këtë kemi kandidatë dhe që dini dhe që janë gazmorë dhe pa komplekse. Këtë ka pak, besim. Po, qokolatat ju kalon, a falendëru të Valbonin që ju ka silë qokolatat? Po, përve kësha hongër, besim. Ani me besimin, ani me besimin. Të qokolatat a ka silë hava, po Valbushi si... Dërë shlirë që është, që për kasë. Sa mirë ku ka, ka pas këshie. Vashdojmë, gazvistra dhe ka si lhava.
Kosovore. Ma shpesh bina, me sa arro zanatin. Shtaci vertikalisht. Piloti. Pilotit ndryshe. Bile në Shqipëri përdohet shumë kjo fjalë. Pilot e aeroplanit, ose që thë ndryshe. Aniatori. Bravo. Dhe si, ma të bona shumë e sinqert, kretë këtë e thash. Na e dojmë sinqertitin. Me intuit. Kur je sinqert, kretë i bënë. Kur je inteligencë. Dhe si, une zakonisht. Shakini, pëse për keshë në lëme fjene, une e thash zakonisht. Aja besim për ditë, tatuashët. Aja ka bo tatu tash. E praktikoj sinqeritetin edhe kur se kom bashkërin. A dhone. E han ka pak një fund tjetës për në madhe. Sans bot, qashtu. Gjumin e bëjt mirë. Qashtu pra në fund tjetës. Në fund tjetës krojnë kërë ndrojnë e ashtë se kur se mbrishet. Po pra. Në fund tjetës tuj që këm ka mashtur që kash njëse i masin me parë, që këm ka bo që drat. Ja, më ka kajta arraj kërë shumë nga mashtur. Që, heq, më mësullat. Kajta arraj për në madhe, ka mashtur vetën e. Mukon një që i mirë, nuk ishin kon Se në të rralla e në të pakta, të mira, të shtrejta, dhe vjerë, të futja. Ku je besim? Prit breth, ta mënoj pak ma të letë. Përshkojmë qëto të tëtë horizontalisht. Pezmatim i laringut të njëriut. Që është quhët aja? A i ki plëtsu, besim. Pezmatim edhe njëherë? I laringut. Laringut. Pezmatim i laringut. E ka një emën. Nuk është e zashtë për që ka besime, së tëtë? La... Hajde? La rria. Vështë të mërë? La mira. Po, hecë mërë? La rin... La rin gjiti! U kryllë! E, sa mirë, bre, ka jashtë së pëtë vy katru një fërtë. Heqë! Zdipë se se ki marë për vetit të solte. Ja, lash mames besim. Një, ja, ki bo besim. Se pëm kodë më sush i mamë. Që se pak qika kumë po që ka që simpatike, vazhdo. Pra puna? Kushti, ja, jo, det ga bon Bukuroshja. Ja, ti shkon Shqipni, ja, tje. Me mamin, me babin. Atë bërë me rëteni, mam pak. A një bo në këshës për di. Kushtë në kështë jeti Kosovës, tu i zdi? Jo di, se jetoj atë. Vazhdo. Shtatë që i horizontalisht. Shtatë horizontalisht, pjesa para, po? Po. Bujku, bujku të ndryshe i thojnë. Bujku të ndryshe. A me se din, pa i te sa pa i... Jo, edhe qëtoj ju fërtë me nune, po arori me sosh... Arori, bravo, bravo, arori. He, besim. Shumë me shpe e besim. Kret njështë i dojnë tjertë, unë e du vetën. Rotë parë, dytën tjertë. Mjeti unë pilezoj, plëtsoni në përshpia. Mjeti më efikas në luft kunder Covidit. Cilin, cilin... O, një horizontalisht. Po, edhe njëherë? Mjeti më efikas në luftën kundër Covidit është? Shkenca që po fatë? Vaksina. Hajde, e efektshme, numër 2, horizontalisht, efektive. Efektive. Okej. Pastaj, ullja e gjithanshme e fuqis e shkallës së zhvillimit, E zësh me mi ditë pa apo, rënja. Lëvizja, jo. Rënja. Rënja. Skitari, skiatori, okej. Emri aktorit, Sharif. Omar. Sharif, 3, vertikalisht pjesa 2. Dhe për da bjen, okej, zëj një trajqëm, që shoqën e mbështet zërat kryesoni një këngë me shumë zë iso, në shumës, I sot, bravo, o kry, fjall kryqi. Isu, të omoni pje verzionin e vetë, isuit. Okej, qika, Kosovara, je okej? Pa. Pajtesa, po? I pajtes, shka në bone. Pa, ditëm ti qka për besim? Qa ta për besim, se kesh të arru që ka dhe, pëso kesh të të tonë. Ani, ani. Pak herë kemi pak si gjimë, pëdin besim, shka dush me bo me këto, besim me bo me dit. Nëjp, unë janë i si me lëzu pitën ti nëjp. Mësë të të ti, pytja parë, unë janë i si me lëzu kur ju mërë menë, që për të li bidit, e shtyp të qaj që e shtyp, i fitar me njëherë 20 euro nëse e din sak, mujmë me dhe me dy fishu 14, me bo me hu, ti marrë me dhe 20. Mirë 20, nuk banë me lip shumë. Në jetë. Gjoni nga Gjakova. A është ashtë? Që gjoni. Kështë që shë pata? Të gjalli mirë. Masnej.
Desi. Pyetja parë. Prizreni ndodhet në jug të Kosovës, kufizohet me komunat Gjakov Raves, Mamush, Thuare, Ekshtërps, si kryeqyteti kulturor i Kosovës me shumë festivale verore dhe qendra më e bukur e qytetit në vend. Dhe me qyteti më e bukur dhe qendra interesante. Prizreni ka atë që duhet. Kush shepreki, Besim? Unë. Do vi dy fishu? Po. 14 i hup. Jo, po. Jo. Ma mirë me lip pak zemër, ata që lipin shumë. Qa është rrinë një zeqe? Nga, ajde, pjetësoj pa karakteristikat Prizrenit. Mas ne ngon pytjen, për që do atë riki. Nga kaluara historike ka trashëguar një numër të madhë objektësh kulturore historike, Besim. Kompleksi Shadërvanit, Nën Kalaja, Marashi, Kalaja, Kisha Shënpremtës, Xhamia Bajraklis, Xhamia Sinan Pashës, Hamamet e qytetit, Kryet e qytetit, Ura Gurit, Plotsene, Gjemili kemi pi atjej. Njët edhe si qyteti Zambakve. Okej, okay, murët e kalasë e këti qyteti mbylli një sipërfaqe prej 1.5 hektarësh dhe i japin kalasë një pamin e formë veze në zgjerimin Veriuk. Kalaja është 525 metra mbi nivelin e detit. Pyetja është, si vend turistik, që është edhe Prizreni, a ka më larg Ulqinin apo Sarandën? A ka më larg? Ulqinin a Sarandën, mundi pi Prizrenit. A më larg Ulqini a Saranda? Saranda. A ki dyfishua? Që zani që përpa, a do bëjë bëjë dyfish, parë se përthojë Saranda? Me bu më s'pi dit, bëjë dyfish i u pizetero. Jo. Jo, pra, Saranda është vishë zëtërë e fitoj. A, po, shka gjithë Besim? Po, bëdeste, Besim. A, po, Besim! Numër 2, numër 2. Kush jo mund? Një personalitet dojbi përshkru. Për shëndetit gjithë vetë, unë atjetë a buri dhe. Kam lidur në 4 gusht 1961 në kryeqytetin e Hawaii, Honolulu. Baba im me origjinë ishte nga Kenia, ndërsa ema ishte nga Kansasi, United States. Unë që i vogël kam pasur dëshirë të bëhesha lojtar basketbolli. Studimet i kam kryer në kolegjin Occidental, Los Angeles, me pas të Universitetet e Columbia's në New York. Kam jetuar në Chicago, ku punova për një organizat jo fitimprurse. Kam qenë senator në shtetin Illinois, në Amerikë, nga viti 2005 dhe 2008. Së pëtërimi preka, kam fituar 2 çmime Grammy, edhe çmimin Nobel për paqë në vitin 2009, kam shkruar disa libra, por me i veçante është Dreams from my father, ëndrat nga baba im. Kush jam unë? Kush është që këtë personatin? Obama. Obama. E po, dhe Barack Obama. Po, po, që ta se dite a... Jo, ti se dite, se ure, po. Ure se dite a dhe... A vetit e të i follow, më kështë e të follow telefon me vetit. Da i... Një euro krejt që tja. Librin e bashortës, ati biletzoj edhe me spedit. A pishajnë Besim, jenë diso se edhe të vogla, së vini mëmë, po ndodhë ka e diqka matë madhe edhe. Shë Besim. A u binë dhe Besim? Së për mbja keqish për vetën. A bëtë japë 20, a 10, a 2 euro krejtë. Për qëta? Dush mi dënu pak vetën se libër e Mishelit të ledzu, ok? I këta se dite. Ta shojmë i dyshë të shkyne. Jo. Qëfarë bëtën? Unë kam shumë kërkesa Besim. Hajde Besim. Një zeqe. Shrejzeqe, shrejzeqe. Pyte nëmër 3. Me numra, unë kom i thonë 15 numra. Prek 15 dhe 14 i thonë një aharaj me qëllim. Se puna moshës. Ju kiri bimajt manë që ata. Jo me shenu besimi. Jo, ma, jo besimi. O kry. Me tru. Sorry, I'm sorry. Ah, je. Cila ta prek për para. Kjo lojë është cila pi prek për para për me marë parët. Okej. Pi thamë në numrat. Një e harroj. 14. Du më thonë, pini ishi dhej me pasamaj. 14, 7, 8, 1, 13, 6, 4, 2, 11, 15, 9, 3, 10, 5. Besim du është edhe njëherë. U kry besim. Hajde. 14. Vëzdo pak ma të ljarë, s'pën dëgjo është mirë. Ani preket ja ta pasdaj. 14, 7, 8, 1, Gjakovarqe, 13, 6, 4, 2, 11, pasamajt, 9, 3, 10, 5. Cilin se thash, ku shë prej ki? Ona. Dë fish? Po, dëmdejqe. 14 tjerë, i fitar. Po, dëmdejqe. Cilin se thash? Dëmdejqe.
Fatë zeza, unë e mëjtë besim, që se dita. A ki motër ti? Tri, pëse, shëpë të vyrë? Me imi sëtë më fatë. Se që ashtu më vetë, ti që ishë, a ki motër ti? Për kom? Për një shloqë të temen. Më vandë motër sa, bënë marë dhune, që i ki përzi. Për a bojmë surprizë. A për a bojmë surprizë, bro. Numër 4. Dëgjeni me vëmendje pajtesa dhe kosovare. Unë u shpika në Azi. Po, niri nuk jam. Po, folë kja, bukoroshë, vishka është. Vishka samështa, omelcina. U prezentova në botën përëndimurën nga Italia. Duma thoni, kanë pru italian prej Azis. Êshtë kanë shpërnda. Unë jam një ushqim që mund të bëm nga qumshti, nga kremi, sheqer, fruta, të lefra kombinime. Në Francë me quajnë kreme glase, GLACE, jam shumë e shishme. Ndërsa gjatë luftës së dytë botërore, Mussolini ndaloj shitjen time në të gjithë Italinë, sepse pretendonte se unë isha amerikane, dhe me lufta që ka qenë ky fashist. Jam ushqimi ëmbël që zakonisht më hajnë verës. Edhe të cedimnit më ofendojnë shumë se unë i lëndoj ata. A thua valë, kush jam unë për vetë kja? Dë fesha, do me hi? Po. Akullore. Nice. Se u tute... Jo, dhe unë e dita, po, ja lash rëndin asoj. Besim. Se u dhe nga jo. Besim. Djoti nga Gjakova. Besim. Që jeton në Prishtina. Jeton në Prishtina. Besim. Apo u tënë? Jetoj. Bravo. Që të banje sa mora me kredita, kështu... Jo, këm blehe. E mirë. Së pëtë vika jera kredit. A kam i farë dumë të kreditit, a? Jo, jo. Stok, farë laskam. E pesta! Ndërtesa është 324 metra a lartë. A dhe i herë? Ndërtes... Dullë harë pa lujë ki kretë, sonë të. Po një madhe, hej. E më shatë dërtë, psa! A dhe ditë qka duna me ndërhy. Hajde. Unë se kam problem qka më ndojnë tjerët për mua, kam problem qka më ndonë zoti për mua. Besim. Gjoni nga Gjakova. Besim. Besim. Ashtu. Ndërtesa është 324 metra e lartë. Ishte ndërtesa më e madhe e ndërtuar nga dora njërë dresa, u ndërtua ndërtesa Chrysler në vitin 1930 New York City. Që kjo ndërtes u konë ma madhe janë botë. Dresa ku u ndërtua Chrysleri. U deshen 5 muaj për të ndërtuar bazamentin. Peshën 10.000 tonë, dhe në kohë me erë, kur ka frymë, lëkundë dhe 9 cm ka lëkundje. Gjatë verës bymehet, gjatë dimit kurët, për rrëth 15 cm. Ka një urë poshtë ndërtesës, ndërsa në majtë ndërtesës dodhët një apartament, i cili ishte në pronësi të një arkitekti shumë të një urë të kohës, i cili edhe dizajnoj kornizën metalike, edhe të statujës së lirisë. Si që vëtë kjo arkitekt? Se prekni, sfitoni, e ka zhe përgjigjen. Jo, nuk përdu më lomë. Për cilin ndërtes ta më vend? Me bomën, për cilin ndërtes, ha? Po, për kam të dokë që për flatë? Ha? Kua, jo, ja, ja. Jo, besim, nuk përdu më lomë këtë ma shumë, se di që e di, i shpërdzaj gjokerin. Poa... Sa është e letë edhe të gjokeri. Pia vali dhe tero, kështë që... Dhe tero kërë paguat. Për cilën ndërtes? Kula e fellë. Ta kërët e dinë, besim. Po, pytja ishte që shëka emnin arkitekti që ka bo dhe këta dhe konstruksionin metalik të statuës lirisë. Emnin e ka? Emen bi emen, jo veç e fellë. Emenin bi emnin. Ta është i bje kja si më mbastirë sonë të dina dina, pa thonë hiqë besim. Mustaf? Gustav! Mustaf e... Gustav... Gustav Eiffel. Asi cëtë se kanë fitu. Kur Mustaf... Jo, unë e thashe emin, Gustav e thashon. Shrej dhe, emin bi emin pytja është, bukërësh. Gustav Eiffel, se thash. Më bu më thonë bishë mbi emri bishë... Na, thamë Eiffel kula, s'patëm nevoj dy herë mja përmenë bi emrin, ja përmenë në veqë emrin. Jo, vla, emrin, Gustav... Shë bu me këta heka? Hala su gjëtë borri për këta hazë i ka haletet. Vishë ki bardja jam. Ama, tashë rezultatit që kërën marketing të këthejmë në asociacione.
Ta shumë kush ka fitu, a besimi a Kosovarja? Nese, që nese të tjetë pajtesa, mira, nuk ka dopt, s'ki fitu heq, bota i përket e 30 euro, bërë që advers. Kosovarja, që në e 77. Mira, nuk ka dopt. Shikos të ndërru me dy motra nga Gjakova, njëra laborante tjetra mësuse, gazmore dhe me një hori lëshk, këthejme me asociacione pas marketing. Edhe me fitness besim! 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 Duna me të regu dhe diqka. Vashdo dhe pak regjia për shkonin marketing, klan prit! Unë mendoj që kur e thret tjetrin emër e bërë mundi mirë. Normal. 600 zonë sa i kom shkollë që japim mësim, gjithve i di emrat edhe i thrasë në emra. E tja, për këtë që për keshim na për keqa, për karakteristike, se e di që kërë thirë njëri në emën edhe mësë bëngjofë qarë, s'ka instiktivi, shkencërisht është të vërtetunëm i këtë kryjë. Kush dhe që ti pajtesa, cëk, të shkonë pa. Jo, dhe mi thonë bukurosh ose bukurosh, e këthajnë pa ku një bukur ose... Ma mirë marketing, ma mirë.